Në rininë time shkollore, lexojshim libra dhe nga librat që lexojshim, maj mend një citat të Majakovskit, i cili thonte, secili është njësh, por në qoftë se njëshit nuk i vendosim zero mrapa, ai s'ka asnjë lloj vlere. Ju jeni njëshi, por keni me qindra zero mrapa. Jo, të gjithë jemi njëshi. Me qindra zero keni mrapa. E them këtë sepse edhe analistët e majtë kur ulen rrafsh në tokë, në mijëvjeçar ju nxjerrin edhe ju si dinasti e Sali Berishës. Dinasti pati Skënderbeu, dinasti pati Zogu, po dinastia juaj është më e madhe se dinastitë e atyre të tjerëve. Sepse ju na dhurut gjithçka. Na dhurut lirinë e fjalës, na dhurut vizat, na dhurut Bashkimin Evropian, gjithçka pra është merita juaja, zoti Sali.